Gjykata speciale ka filluar me lejimin e vizitave për familjarët e ishkërve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët janë duke u mbajtur në paraburgim, ku i pari që ka takuar familjen e tij ishte Jakup Krasniqi. Gresa Krasniqi, e bija e Jakup Krasniqit, përmes një postimi në rrjetin social Instagram, ka shkruar rreth takimit që ka patur pas 8 muajsh me babain e saj. Për Gresën ishte shumë e rëndë të shitte të atin pas hekurave. Ndër të tjerash, ajo thekson se baba i saj nuk thyhet, por bëhet edhe më i fort. E bija Jakup Krasniqi tregon se këtë takim e kishte ndërruar gjithë këtë kohë, dhe se më në fund gjeti paqe në prerin e të atit duke harruar dhimbjen e thellë prej 8 muajsh. Katër ish udhëheqësit politike ushtarak të UÇK-s, ish presidenti Hashim Thaçi, ish kryeparlamentarët Kadri Veselje Jakup Krasniqi, si edhe ish shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi, janë të fundit që u dërguan në Hagë. Arrestimet erdhën pasi një gjyqtari procedurës paraprake të gjykatës speciale kishte konfirmuar akt akuzat ndaj 4 ishkërve të UÇK-s. Ish presidenti Hashim Thaçi së bashku me Kadri Veselin, Jakup Krasniqin dhe Recep Selimin akuzohen për krime lufte. Ndaj tyre rëndojnë 10 akuza për përndjekje, burgosje, ndalim arbitrar, akte të tjera aqnjërzore, trajtim mizor, tortur, vrasje si krim kundër njerëzimit, vrasje e paligjshme si krim lufte dhe zhdukje me force personave.